Na ndoshta kemi pak zhargonin ma të pakuptueshëm për Shqipni. Kosova ose rrafshi i Dugagjinit për shembull prej prezidentit Gjakov nuk është asnjë problem. Unë asnjëherë kam as problem, që unë jam dhe vlonjat si familje dhe nuk e kemi pasur fare problem ta kuptoj. Për shembull, atje ardhmë gomone për vlosën në Tiranë ashtu për gomone. Për shembull, edhe këtë humor na duhet mi eliminu këto, po ti me të ngut drejt për drejt, ngucim ti mu për Gjakovar sa dush. E mdhime shumë që si e Gjakovar. Pse? Po mdhimesh, s'kam shumë ta spjegu pa u kon. Po ndoshta keni një mik që këto gjendet civile ndryshon për shembull. Shtim Kamali në Zez. Kamali në Zez. Vjen deri në Prizren, bojmë diçka.